ndoshta ju mund të jepni një përgjigje kuptim plot dhe të drejtë për drejtë se përse ikin infermierët sot nga Shqipëria. Cilë do të gjeni tre arsyet kryesore? Po pa tjetër. Shikone, këte kemi diskutuar dhe herë të tjera në për emisionet të tjera, por sinqerisht, sa më shumë që e diskutojmë këtë problem, unë më shumë arsye gjej për të ikur infermierët nga vendi ynë. Dhe në qoftë se do të diskutojmë kushtet më të mira, këto janë të diskutuara gjithmonë dhe dihet kjo punë. Apo për një rrog më të mirë dhe kjo dihet, nuk do ta konsideroj afare këtë një arsye. Unë do ta quaj një pasiguri të këtyre infermierëve në vendet ku punojnë. Pse do të them këtë? Sepse ne nuk kemi akoma struktura, ne nuk kemi të strukturuar apo të organizuar mirë si një sistem i kujdesit infermieror në Shqipëri, por ne mbetemi gjithmonë ato infermieret nën petkun e mjekut apo si një profesion dytësor të cilët jemi vetëm në zbatim të urdhrave të mjekut. Dhe kjo akoma nuk po kuptohet në vendin tonë që infermieria është një shkencë më vete.